kjo lojë. Po pra. E kam aftësinë, thashë dhe herë që atë që vjell. Kur e blen harqin, kur e blen harqin, nuk mendon harqin me hangër krejt sot. Mendon edhe për të ardhmen, mendon harqin me hangër për gjithë mujin, a kupton? Kështu që mos mendo gjërat me i hangër vetëm te lojë. Mendo ça do hash kur dalësh prej lojës. Mendo ça do hash kur do dalësh prej lojës. E di si janë rezervat e mia apo nuk do hash më, do vjedhësh. Rezervat e shtetit. E di këtë fjalën. Aty ki kujdes, ki kujdes se rezervat e shtetit do mbajnë. Nuk do kesh më ça me hangër, do kesh veç për të vjellë. Jo, jo, ki kujdes. E konsumove edhe këtë, iku dhe taksia, ça do bësh më? E, shif, shif se e fut taksin ti, shif. Unë thash, unë ndoshta fus dikën taksi, por ti ke fut vetëm tatin taksi më Po, po ta them po, po mirë, po po mirë, unë po të them rruga mbarë, me taksi. Unë po të them rruga mbarë, mor burrë. Rruga mbarë, pse s'pe dhez taksin, dheze mor burrë, rruga mbarë. Taksia është si Ferrari, ti s'e kupton. Po ti do me hym taksi me vlen taksi, po s'vlen taksi, ti dush me jep taksi. Taksia ime është Ferrari. Taksia ime është Ferrari. Ferrari, taksia ja. Kemi pa taksi Ferrari. Ja. Ku je në Amerikë ti? A në Dubai, ku je? Ku jam unë? Unë jam te Big Brother. Po në Big Brother, po me mendje, se imagjinatën e ke shumë larg. Mendjen e kam. Po pra, imagjinatën.